Forcat gjermane të sigurisë kanë indikacione se shërbimet sekrete të Rusisë kanë spionuar ushtarët ukrainas që po qëndrojnë në Gjermani. Për të trajnuar si të përdorin armët e perëndimit, ka raportuar revista gjermane Spiegel të premten. Forcat ushtarake gjermane kanë identifikuar disa pajisje të dyshimta jashtë dy qendrave të trajnimit. Dron të vegjël janë përdorur po ashtu për të fluturuar jashtë qendrave të trajnimit dhe më pas janë larguar, ka thënë Spiegel, pa cituar burimet e veta. Ushtarët ukrainas janë duke u trajnuar në landin perëndimor, Rhineland Patatinat, si dhe në Bavari, ku ushtria amerikane është duke mësuar ukrainas si të përdorin sistemet artilerisë. Burimet të sigurisë kanë pohuar se shërbimet ruse kanë përdorur skaner teksa kanë tentuar të fitojnë qasje në telefonat mobil të ushtarëve ukrainas, është në artikullin e revistës. Gjermania është duke gjykuar të dyshuarit për spionim për shtetin e Rusisë. Vitin e kaluar, një gjykatë në Gjermani ka dënuar një burr rus me burgim të përjetshëm, pasi ka qelluar për vdekje një komandant çeçen në një park në Berlin. Prokurorët kanë thënë se Moska e ka dhënë urdhrin për vrasje. Presidenti rus Vladimir Putin ka urdhëruar pushtimin e Ukrainës më 24 shkurt. Ai e quan luftën si operacion special ushtarak për të çmilitarizuar Ukrainën. Perëndimi është përgjigjur ndaj Rusisë, duke goditur ekonominë e këtij shteti me sanksione të ashpra. Marr nga Radio Evropa e Lirë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.